injorant. Se jeta e madhe, apo da. Kur dalim jashtë, kena mu taku për kafe. Hajde. Kena mu taku për kafe, kur dalim jashtë, apo da. Ja i marra për vetë. Ja budalla për vetë. Kena mu pi për kafe, kur dalim O, o, ti, o, burri fort që do me taku gjithë për kafe ti. Hotel bash. E i marra për vetë. O budall. Mos e fut lojën me të përdor tjerë për mish për top. Sa idiot është. Po të vetë kush je. Si do të rrugë pra. Për ty s'ka respekt njerëzit të dashur. Atë kishte futën vetë tjetër. Për ty respekt s'ka njerëzit të Atë kishte futën vetë tjetër. Vetëm na thuj fratello. Mos ta gënjej. Kaq. Ato një herë e ka po të reshti, ma tregoj që... Ma tregoj që ku do po të Po pse nuk ulet ti vëlla për me po. Po është i pa edukata ima, ai s'të tregon dot të gjitha. Hajde që ti e që. Hajde që ti e që. Ja, ja tha ky. Kam ba planet. Provokimet. Po ç'ke, po, kaq. Por duhet me i trem se... Po ti pse s'erdhe me na mbrojt me? Personale. Po më do marrë personalen e. Ky mori cigare, unë jam të marr fileta pule, peshk thon. Pastaj që ka majoneza gjana, jo do i ha. Që ka majoneza, djath guta, kështu gjana. Le ta marrin si dun tash, kaq ishte apo. Le, më mu. Merr një cigare. Jo do marr ushqime unë valla. Unë ha fileta pule, o frate, se do gatoj për ne. Me ushqime. Çaj ky tip. Hape rrugën. Po tregu ku ta fusi që ka Hape rrugën, vllai mall, hape rrugën, hape hape rrugën, vllai mall, ato m'blloku rrugën, vllai mall. Ma tregoj Ato ku ta m'blloku fusi që ka rrugën, hape gishtin. rrugën, ashtu, hape. Ma tregoj që ku ta fusa të gishtin. Hape rrugën. Ma tregu ku ta fusi Hape që ka të rrugën, gishtin. hape rrugën. Thuj. Ma trego ku ta fusi Jo që më ka s'ka të gishtin. fletër unë, çe të fol. Hape rrugën, mor Ma vlla. trego ku ta fusi që ka të gishtin, ma trego. Vetëm ma thuj. kur t'jena Ma tregoj që ku ta fusa të gishtin. Bani universale, po, du më ulu. Po valla, pse s'leta? Ha, kaq Vllai frike. mall, ato me çka rrigen, vllai mall. Kaq vllai mall. frike. Ul. Po si çka bën, po si çka bën. Hajde qero. Kaq frike, mo. Kaq frike. Kaq frike. Ku do pish kafe me mua ti? Ulu. Ku do pish kafe me mua jashtë? Vllai mall, Edukata. Jep, jep, jep. Ku do pish?